edhe në rast se votohet qeveria Hoti, pra ajo nuk do të jetë një qeveri stabil, do të jetë një qeveri vetëm për të arritur një marrëveshje, e cila do të jetë një marrëveshje me Serbinë, e cila do të jetë një marrëveshje që do të sjellë një tradhti të madhe kombëtare, dhe në momentin që ajo arrin të marrëveshje, do të bjerë qeveria në të gjitha mënyrat dhe do të kemi destabilitet totalisht. Në Kosovë dhe që besoj pasohet në... Normalisht do të pasohet në rrë, sepse mund pasohet në Preshev, në Bujanovc, edhe në Majdoni.